Mirë se vini në edicionin shëndror të lajmeve në Radio Televizionin 21. Besimtarët e fesë islame po kremtojnë festën e Kurban Bajramit kudo në Kosovë. Ata dëgjuan ligjërata tematike, derisa mesazhi ishte ruajtja dhe mbrojtja e atdheut, solidariteti me nevojtarët, por edhe më shumë zhvillim ekonomik. Manifestimi për territorin e Kosovës kushtuar Kurban Bajramit u mbajt në xhaminë e madhe në Prishtinë. Namazi të Kurban Bajramit i priu Burhan Hashani, krye imam i këshillit të bashkësis islame në Prishtinë, ndërsa mesajin e Kurban Bajramit e mbajti mufti i Kosovës Naim Tërnava, i cili tha se shpreja e atdhe dashuris në lutjet e përdiqme është një ndjenjë e natyrshme, sepse është një dhurat e pashtershme. Pane e dhejtës është dhe të kërëjo që ta tuam, ta ruajmë, dhe të ndrojnë vatanit të në këtë mënyrë bëhem qytetarë të një vendin ku jetë në ditet, e për të bërë të tijë në kohët që të jemi bashkë, që të ndrojnë me s'ki kanë dhe, nuk e promovuar atëve në qita fushat dhe në qdo vend, por edhe në lejkën e lakët. Kurban Bajrami në një rast një mirë, për të më përdojnë në shumë sotit të madhëmor, me vetë në të mirë, për të falendërëkuar atë për bekimet e ditë, por të pasuar shpirtin dhe zemën prej pateve. Ai po ashtu luti Zotin që të rikthej paqen në Palestinë dhe Ukrainë. Pashërisht, duhet të bëjmë edhe më shumë në rritjen ekonomike, rritjen e standardit të një jetë dhe të mirë në të Zotë, në mënyrë që të zgjojmë pikërinë e popullatës tonë në përvendet të ndryshme. Për ndryshe, kremtimi i Kurban Bajramit si pas traditës islame nderon nga dishmërinë e Ibrahimit të flijoj djalin e ti Ismailin, si vepër e nënshtrimit ndaj urdrit të Zotit para se Zotit të ndërhyrë për mes engjullit të ti Gjebrailit dhe të njoftoj Ibrahimin se flijimi i ti është pranuar tashmë. Në Bashkinë Islame të Kosovës, miftiu Naim Tërnava organizoi pritje për drejtuesit institucional dhe fetar. Kryeministri Albin Kurti deklaroi se si komb duhet të qëndrojmë bashkë e të ndihmojmë njëri tjetrin. Kryeministri Kurti me rastin e Kurban Bajramit ka thënë se në këtë fest qytetarët ndajnë kohë për dashuri e mirësjellje edhe me ata që janë të varfër e nevojtar. Ja uroj edhe një herë Kurban Bajramin, edhe kolegëve të ti, të gjithë besimtarëve, qytetarëve të vendit tonë, shqiptarëve kudo që janë, sepse kjo fest na e përkujton edhe rëndësinë e sakrificës, por mbi të gjitha rëndësinë e gatishmërisë për sakrificë. Sepse pikërisht nga gatishmëria për sakrificë buron sinqeriteti, marrëdhëniet e mira ndërnjerëzore dhe mirësia e solidariteti. Bashkësia Islame e Kosovës është vizituar sot edhe nga delegacioni i kuvendit të Kosovës i prirë nga nën kryetarja Saranda Bogujevci. Bogujevci ka thënë se duhet të përkujdesemi për njëri tjetrin e sidomos ndaj atyre që kanë më shumë nevoj dhe ju nevojitet ndihma. Festa Kurban Bajramit ndërlidhet me sakrificën, po edhe me mirësin. Ne si popull kemi kalu në momentet vështira, me shumë sakrificë dhe falë Zotit jemi sot këtu ku jemi dhe kemi të i kalu një pjesë të madhe. Kisha dash vetëm që në këtë ditë të gjithë qytetarëve të Kosovës dhe natyrisht bashkombasve të jauroj festën e Kurban Bajramit, qoftë kjo ditë të mbushun me mirësi, me shumë gëzime, së bashku me familjet e juaja, e na përcjellët jo vetëm gjatë të vitit, po dhe në të ardhmen. Kandidati për kryeministrin e ardhshëm nga Partia Demokratike e Kosovës, njëherësh kryetar i Mitrovicës Bedri Hamza, vizitoi Bashkësinë Islame për festën e Kurban Bajramit. Hamza ka thënë se duhet të bashkohemi dhe të punojmë së bashku në progres dhe prosperitet. Është një fest që simbolizon solidaritetin, sakrificën, urojmë që të ketë harmoni, paqë, po është një fest ku realisht edhe njerëzit janë ma bujor, ma solidar dhe edhe falin, edhe pajtohen. Prandaj gjithmonë këto festa urojmë që të ketë gëzime, që të ketë begati, të ketë harmoni.
Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumnir Abdigjiku, së bashku me deputetet e kësaj partie, ka uruar të gjithë besimtarit musliman për festën e Kurban Bajramit. Kjo fest na kujton vlerat më të larta njerëzore, sakrificën ndaj krijuesit, solidaritetin ndaj njerëzve, edhe mirësinë ndaj njëri tjetrit. Një shoqëri që beson në Zot, që përkujdeset për familjen dhe që përkujdeset për njëri tjetrin, aparat dhejun, për vendin, është shoqëri që ka prosperitet. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka qenë i pari që ka vizituar Bashkësinë Islame të Kosovës, prej ku uroi festën e Kurban Bajramit të gjithë besimtarëve musliman, duke thënë se jetojmë me porosinë e festës që është sakrifica dhe solidariteti i ndërsjellët. Uroj mëftirën të rënave, gjithë besimtarët Islam të Kosovës, shqiptarët kudo që janë për festën e Kurban Bajramit, ta gëzojmë bashkë, të gjindemi njëri tjetrit, edhe tjetojmë me porosinë e festës që është edhe sakrifica, po edhe solidariteti i ndërsjellë. Në Bashkësinë Islame të Kosovës për festën e Kurban Bajramit nuk mungoi as famulltari nga besimi katolik Don Agim Çerkini. Çerkini ka thënë se të dy besimet islame e krishtere festojnë gjithmonë së bashku festat për të dëshmuar mirëqenje në popullin dhe shoqërinë kosovare. Ne festojmë së bashku gjithmonë festat tona sepse janë një shembull dhe dëshmi e mrekullueshme e një jo vetëm tolerancë, por mirëqenje në popullin tonë, shoqërinë tonë. Kështu që këto ditë ishim në fest, edhe me rastin 25 vjetorit të shlirimit të Kosovës, kemi vazhduar të kujtojmë njerëzit që kanë mësuar atë shumë gjatë luftës në Kosovë. Bashkësinë Islame kanë vizituar edhe drejtues të tjerë të institucioneve vendore ndërkombëtare, por edhe drejtues të partive politike. Presidentja Vjosa Osmani ka uruar festën e Kurban Bajramit, ndërsa ka thënë se në këtë ditë shpërfaqet tradita jonë dhe shpirti solidar. Uroj që festa e Kurban Bajramit të sjellë gëzim, paqe dhe begati në familjet tuaja. Kjo festë bashkon njerëzit, ndaj në këtë ditë hapen jo vetëm dyert, por edhe zemrat për ta shpërfaqur traditën tonë, si dhe shpirtin solidar për të ndarë diçka nga vetja për ata që ka nevojë. Kurban Bajrami është festë e sakrificës, mundësi për reflektim dhe mshuri dhe mirënjohje. Thuhet në urimin e presidentës Osmani. Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi ka uruar besimtarët musliman po ashtu për festën e Kurban Bajramit, por shka tha se kjo festë e paqes na i kujton posaçërisht ata që janë në nevojë. Prandaj edhe sot e tutje le të jetë këto atribute që na prinë rrugën drejt realizimit të aspiratave dhe ëndrave tona të reja si individ, si shoqëri dhe si shtet. Uroj që kjo ditë e veçantë ju sjell rahati, begati dhe lumturi në jetën tuaj dhe të familjeve tuaja, shkroi Krasniqi. Ambasadori i SHBA-s në Kosovë, Jeffrey Hovenir, ka uruar të gjithë besimtarët musliman që festojnë në Kosovë dhe në botë për Kurban Bajramin. Urimet më të ngrota me rastin e Kurban Bajramit për besimtarët që po festojnë në Kosovë dhe në mbar botën, thuhet në urimin e ambasadorit Hovenir. Edhe ambasadorja e shtetit izraelit në Kosovë, Tamara Ziv, u a ka uruar besimtarve musliman festën e Bajramit. Gëzuar festën e Bajramit të gjithë miqve që po festojnë në Izrael, Kosovë dhe anë e kënd botës, shkroi ambasadorja Ziv. Kosova është në pritje të raportit të përfaqësuesit të lartë të BE-s Josep Borrell për hapat që ka bërë në përmbushjen e detyrimeve për heqjen e masave ndaj saj. Megjithatë, qeveria në Kosovë pret rekomandim pozitiv në raportin e Borrellit për heqjen e masave. Përfaqësues i lartë për politikë të jashtme të Bashkimit Evropian është në finalizim të raportit për heqjen e masave ndëshkuese ndaj Kosovës. Megjithatë, Bashkimi Evropian ende nuk bëri të ditur se kur saktësisht do të dorëzohet ky raport. Raporti nuk është dorëzuar ende dhe asnjëherë nuk kemi shpallur një datë se kur mund të bëhet saktësisht kjo. Në konkluzionet e tij të 12 dhjetorit 2023, Këshilli i Çështjeve të Përgjithshme rikujtoi se BE-ja është e gatshme të heqë masat ndaj Kosovës në rast të përparimit të mëtejshëm në përmbushjen e kërkesave të BE-s të shprehura në deklaratën e 3 qershorit 2023. Këshilli ftoi përfaqësuesin e lartë Borrell që të paraqesë një raport mbi përmbushjen nga Kosova të kërkesave të BE-s. Raporti është ende në finalizim dhe së shpejti do t'u paraqitet shteteve antare në Këshill.
Në anën tjetër, qeveria e Kosovës është optimiste se në raportin e Borrellit rekomandohet largimi i masave ndëshkuese ndaj Kosovës. Ditë më parë, zëvendës kryeministri për integrime evropiane dhe dialog, Besnik Bislimi, tha se ka informacione se përmbajtja e raportit të Borrellit do të jetë pozitive. Në pas informatave që neve në kanal, raporti i zotit Borrellit, cili është parakush për trajtimin nga anë e këshillit të bashkimit evropian, është përpiluar që në muajin prill, mirë po ka pas hezitime që njeti të dërguat komision, për shkak se që duket ka ende i disa indigen brenda komisionit të cilët kanë interes të ashtu i heqin e masave ndaj Kosovës, dhe unë besoj që njeti do të dërguat për aprovim në këshill, gjatë javës së ardhshme. Përmbajtja e raportit me sa dinë është pozitive dhe do të të rekomandohet të heqim. Edhe analistët politik presin rezultate pozitive nga ky raport. Bashkimi Evropian duhet që me urgjencë të trajtojë largimin e menjëhershëm të masave që ka vendosur ndaj Kosovës. Natyrisht për shkak të vendosjes së institucioneve, sidomos pas rimbarkjes së zgjedhjeve në veriun e Kosovës. Natyrisht që çdo vanim i mëtej i këtyre masave do të nënkuptonte një dënim të pashembull të për Kosovën, dhe që nuk është proporcionale me atë se siç evropianët mund ta konsiderojnë si padëgjueshmëri. Dëme që ju kanë shkaktuar Kosovës nga masat ndëshkuese, sipas raportimeve llogaritë të jenë rreth 300 milion euro. Presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj është takuar me presidentën e Moldavisë Majda Sandu, të cilës i ka kërkuar njohjen e pavarësisë së Kosovës. Begaj shkroi se i ka kërkuar homologës së tij edhe mbështetjen ndaj Kosovës për antarësim në organizata ndërkombëtare. Ai ka shprehur mirënjohjen edhe për kontributin e Moldavisë të dhënë për KFOR-in. Ish kryeministri i Republikës së Shqipërisë Pandeli Majko ka deklaruar se antarësimi i Kosovës në NATO dhe në Këshillin e Evropës mund të ketë një vonesë formale në pikpamje të pritshmërisë. Sipas tij është thjesht çështje numrimi mbrapsht, jo si, por tani pyetja e vetme është kur. Ndërsa rreth sigurisë së Kosovës, Majko është shprehur se janë dy rrethana pse Kosova është e sigurt. Prezenca e NATO-s, por citon edhe fjalët e tij të mëhershme kur ishte kryeministri i Shqipërisë, nëse prekët Kosova, do të prekët edhe Shqipëria. Sot Kosova ndërkombëtarisht është shteti më i lakuar në rajon dhe me një vëzhgim të publicitet të cilën do ja kishin Zili dhe vendet tjera. Mblidhet Këshilli i Sigurimit për Kosovën në periudha periodike, ka një mision të veçantë të dialogut nga Brukseli dhe gjithë ky territor që quhet Kosovë garantohet nga trupat e NATO-s. Mendoj se mund kemi një vonesë formale në pikpamje të pritshmërisht si ne kemi nga këndvështrimi 25 viteve që ka ngëluar, por unë mendoj se është thjesht çështje numërimi mbrapsht. Nuk është çështja si. Për ne shqiptarët tani ka vetëm një pyetje: kur? Pavarësisht dyshimeve dhe ndonjë lloj debati, unë mendoj se bashkëpunimi është duke zhvilluar në të gjitha sferat dhe mund të them që informacioni për mënyrën e bashkëpunimit shpesh është i munguar. Ka zhvillime të frikshme në thonjza, dhe të cilat ne vetëm mund të imagjinojmë, sepse nuk bëjnë pjesë në statistikat e Kosovës dhe të Shqipërisë. Por shqiptarët e Kosovës po vinë, po blenë troje, po blenë shtëpi, po bëjnë biznese dhe anësjelltas. Njëkohësisht mendoj se kjo është vetëm fillimi i fillimit. Ne vim nga një traumë e cila ka vazhduar për rreth një shekull dhe tani më, për fat të mirë, ka rreth 25 vjet që koha po punon për ne. Edicionin qëndruar të lajmeve vazhdoj me një tem nga ekonomia. Qeveria e Kosovës pretendon se rritja ekonomike për këtë vit do tjetë rreth 4%, ndonë se pritit e ekspertëve të ekonomisë dhe fondit monetar ndërkombëtar për këtë norm janë më të ulta. Edhe deputetet e opozitës ndërka që nuk kanë pritshmëri për rritje ekonomike. Qeveria e Kosovës konsideron se ka pasur ringjallje ekonomike. Madje ministri i Financave, Punës dhe Transfereve, Ekuran Murati, thot se me hapat që ka ndërmarrë, rritja ekonomike do t'i kaloj pritshmëritë. Ai thot se rritja ekonomike për këtë vit do të jetë rreth 4%. Me hapat që kemi ndërmarrë, edhe me hapat që pëndërmarim vazhdimësi, rritja ekonomike do të mbështetet edhe më tej. Dhe synimi jonë është dhe herë që ta te kalojmë pritjen,
Normalisht që gjatë dy viteve të fundit kemi pas probleme me inflacionin në nivel global, pra nuk ka qenë vetëm Republika Kosovës apo veprimet të qeverisë, përkundrazi ne kemi qenë të përkushtuar që të zbusim efektet e inflacionit, por ja që në nivel global ka pas rritje të normës inflacionit dhe kjo ka ndikuar që edhe rritja në vendin ton të ngadalësohet nga ai tempo fillestar që kishim. Por po besoj tash me uljen e shkallës së inflacionit do të rikthehemi trendit të synuar të rritjes. Se do të ketë rritje ekonomike, e thot edhe deputeti nga partia në pushtet Lëvizja Vetëvendosje, Armand Muja. Në parashë rritje ekonomike mbi 4% për vitin 2024 dhe rritje ekonomike mbi 4% do të jenë për shkak të 2-3 infuzioneve. Para shpenzimeve të rritura qeveritare, e dyta është eksporti shërbimeve, të cilat motivohen nga diaspora, dhe e treta është rritja e kërkesës së brendshme për shkak të edhe remitenca e të jetë, dhe këto do të kryojnë katë impetusin për rritje ekonomike. Këto e parashikimet e mija, unë besoj që këtë vitë do të kemi një nivel rekord dhe të shpenzime të qeveritare, kryesisht orientuara në projekte kyçe kapitale, të cilat domosdoshmërisht kryojnë vlerë të shtuar në ekonomi. Ndërsa në anën tjetër nga opozita vlerësojnë se rritja ekonomike do të jetë rreth 3%. Kryetari i Komisionit për Ekonomi Ferhat Çala thotë se rritja ekonomike nuk është siç proklamon qeveria, madje sipas tij ka ndodhur e kundërta. Shifrat ekonomike janë ato që sillen dikon rreth 3% e jo siç proklamon qeveria. Në realitet, qeveria ka luajtur me numra, do thotë ka qenë pasinqert në raport me shifrat e rritjes ekonomike dhe me indikatorë të tjerë që kanë favorizuar këtë. Në këtë relacion, faktet tregojnë që rritja ekonomike nuk është ashtu siç thotë qeveria. As deputeti Palekaj nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës nuk ka pritshmëri për rritje ekonomike. Qëndron fakti nëse ne shohim gjendjen në teren dhe mendoj që kjo qeveri ka ardhur me mashtrime do shkoj, sepse unë nuk shoh ndonjë zhvillim ekonomik apo rritje ekonomike. Ndërkaq njohës të ekonomisë vlerësojnë se rritja reale ekonomike mund të jetë vetëm kur shifrat janë dyfishore. Kryetari i dhomës së tregtisë Skënder Krasniqi thotë se rritja ekonomike nuk po lëviz nga viti në vit. Realisht nuk është rritje ekonomike, është një stagnim në vendin e njëjtë dhe mos ngritje të ekonomisë. Rritje ekonomike mund të quajmë vetëm një rritje ekonomike që është dyshifrore edhe më shumë, siç ndodhet në çdo vend që ka më të vërtet një rritje të madhe ekonomike, duke marrë parasysh gjendjen tonë në të cilën jemi, me importin, me eksportin, me qarkullimin vjetor që e ka, me buxhetin që e ka Kosova, është një rritje që realisht nuk është rritje që të i duhet Kosovës. Fondi Monetar Ndërkombëtar në një raport të publikuar së fundi për Kosovën thotë se rritja ekonomike për Kosovën për vitin 2024 pritet të jetë 3.8%. Besimtarët musliman në Shkup festuan Kurban Bajrami, një ndër festat më të mëdha islame. Manifestimi shëndrore dhe këtë vitë mbajt në xhamin Mustafa Pasha në Shkup, ku ajo që ra në syrë se mesazhit të namazit të Bajramit i priu Selver Gjemaili, ushtrues detyre i miftiu të Tetovës dhe jo kreu i BFI-s. Ora 4:20 e mëngjesit, xhamia Mustafa Pasha në Shkup. Besimtarët musliman po fali namazin e mëngjesit. Më pas, manifestimi vazhdoi me këngë fetare nga kori medresesi Sabeu dhe me lexim të Kuranit, deri në namazin e Bajramit të Kurbanit, që u fal në orën 5:38. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Për dallim nga herët e kaluara, mesazhin e hutbes së Kurban Bajramit nuk e dha kreu i BFI-s Shaqir Fetahu, por miftyu i Tetovës Selver Gjemaili, i cili po ashtu i priu edhe namazit të Bajramit. Ky promovim i tij vjen në kohë mosmarrveshjesh për miftynin e Tetovës, në krye të së cilës BFI-ja vendosi Selver Gjemailin, duke e shkarkuar miftyun Qani Nesimi, i cili ende nuk e ka lëshuar detyrën. Kjo festë e madhe Kurban Bajramit i flet njeriu të bashkohor që krahas zhvillimit në sfera të ndryshme t'i kthehet edhe shpirtit, moralit e familjes së shëndosh. Festa e Kurban Bajramit simbolizon devotshmërinë e nivelit të lartë,
Ajo na mëson ta duam dhe t'i shërbejmë njëri tjetrit, ta duam vetveten, familjen dhe njeriu në përgjithësi. Bajrami Kurbanit, si pas traditës islame, nderon nga dishmërinë e profetit Ibrahim të floj djalin e ti si veprën në shtrimit ndaj urdrit të Zotit, para se Zotit të ndërhy për mes engjëllit të ti Gjebrailit dhe ta njoftoj Ibrahimin se flimi ti është pranuar tashma. Mishi nga kafshë fliuar ndahet në tre pjesë. Familja mban një pjesë, pjesa tjetër i jepet për të afërmit, shokët dhe fqinjet, nësa pjesa e mbetur i ndahet të varfërve dhe nevojtarve. Në kalendarin Islam Hijri, Bajrami Kurbanit bie në ditën e 10 të muajit Dhulhijhe dhe zgjat 4 ditë. Në kalendarin Gregorian, data ndryshon nga viti në vit, duke shkuar përfërsisht 11 ditë më herët çdo vit. Të ndruar shikues, ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshim në edicionet e radhës.